Kthej topi prapa, shohem Ramani. I rrethuar nga 4 kundërshtar, vendosi të pasoj. E topin edhe nga Ramani, Darvish nuk e dërgoj në rjet pasi ndërhyu Smakiqi. Ishte Robert Ramani në valni. Ishte ky rasti i parë në ndeshjen Trepça 89 Ferronikeli. Hoxha i mysafirëve e provoj goditje nga distanca. Ansori më pas harkoj për Miličković që tentoj me kok. Deri në fund të pjesës së parë mundësi për gol patën edhe shalat e vendasit e Maličit e mysafirët, por rjetat nuk u tundën. Raste me bollëk edhe në pjesën e dytë. Muja e Darvish ishin të radhët që provuan, por pa rezultat. E golin Arbnor Mujës, sërish jamohi portieri Smakiqi, i cili ndërhyu kështu, duke mbajtur portën e paprekur. Radhën për të sulmuar më pas e patën mysafirët. E gjuajtjen me kokë të Miličković e ndali portieri vendas Tofiloski. E aleati ti më pas u bë shtylla në gjuajtjen e planës me kokë. Me gjithë rastet e krijuara, ndeshja përfundoi ashtu siç nisi. Trajneri vendas ka një arsye sepse skuadra e tij nuk arriti të shënoj. Ne lojtar, një sulmues, na duhet, për momentin jemi këta që jemi dhe unë jam jashtëzakonisht i kënaqur me performancën e tyre. Barazimi i pëlqeu trajnerit Elçani në anën tjetër, teksa ai komplimentoi dikë. Nëse vazhdojë kështu me këtë lloj referimi, sa ka qenë referimi edhe i mirë, besoj që futbolit dhe të tecë mirë. Trepça 89 dhe Ferronikeli mbetën në pozitën e 56 me nga 32 e 28 pikë.